synit, e jo për nevojat e synit, e jo për nevojat e trupit, atër sigurisht se lukti do të rritet. Hajmë nga pak, po shpesh. Ajet kuranore tjetër. Hani pini mos e teprani. Momentin kërë ndërprejmë ushqimin, pas 20 minuta kemi me kuptuar, kemi hangër mjaftueshëm ajo. Lodhen këto qeliza duke sekretu insulinat, edhe të zvoglohet sekretimi insulinës. Edhe shkaktohet sëmundja sheqerit. Nuk vujnë me dalu që kjo ushqim të helmon, kjo nuk të helmon. Çdo ushqim në vete e ka atë rrezikun e helmimit. E tash disa ushqime kanë rrezikshmërinë më të madhe, disa më të vogël. Mirë po këtë kjo mbaret prej burimit, prej nga e ke marrën ushqimin, si e ke rujt atë ushqim, si është përgatit ai ushqim, si është servuar ai ushqim. Domethënë janë disa hallka të zinxhirit, të cilat mundin me të pru deri te helmimi. Tash nëse kemi kujdes, helmimi sigurisht se do të zvoglohen gjasat e lajmërimit të helmimit. Po a ka gjasa, gjithmonë ka rrezik nga helmimi. Na nuk dim çfarë ushqimi konsumojmë. Prej ku burimi, kush është burimi, si e ka kultivuar atë ushqim. Edhe mandej këto probleme tjera, si është rujt ai ushqim, si është përgatit ai ushqim, edhe si është servuar ai ushqim. Edhe si e konsumojmë atë ushqim. Kështu që janë disa probleme që mund me ndiku tek ushqyeshmëria, tek helmimet në ushqim. Po mendoj që problem shumë i madh është e keq ushqyeshmëria jonë. E keq ushqyeshmëria jonë vije si nga aspekti kohor, cilësor edhe sasior. Kohor, në çfarë kohe po mirët ushqimi? Nuk mirën 12 natës. Unë pas rasti po më hahet hamburger në 12 natës. Ajo është një hap shumë i madh drejt rënimit të shëndetit tënë. Janë kohë të caktuara, kanë punu njerëz në këtë drejtim, s'do të thotë që këto janë të vendosura, nesër nuk ndryshon diçka. Mirë po, tani për tani dihet. Janë 3 racione të plota, janë 2 deri 3 shujta. Lukti është një organ elastik, formë gypit, i cili sa të mush me ushqim, në të dy anët ka sfinkter, sa të mush me ushqim, ky rritet. Në muret e tij janë disa senzor të cilët çojnë impulset për në qendrën e ngopjes. Edhe në momentin kur ngacmon ata senzor, ti ke fituar ndjenjën e ngopjes. Po tash nëse në ndërkohë e praktikon me hangër ushqim tepër për të ngopë synin, e jo për nevojat e synit, e jo për nevojat e trupit, atëherë sigurisht se lukti do të rritet. Edhe nevoja për me marr ushqim më të madh për të arritur ndjenjën e ngopjes do të shtohet. Për këtë arsye do të kemi kujdes ushqimin të ndajmë në disa racione, të hajmë nga pak, po shpesh. Ajet kuranore kemi. Hani pini mos e teprani. Shpesh nga pak. Po ashtu kemi edhe kopçep një lidh aspektin fetar me shkencor. Porosi profetike kemi. 1/3 e luktit ushqim, 1/3 ujë, 1/3 le të mbetet zbrast. Nëse është lukti këtë madhësi, 1/3 është sa të ma ngrushti ushqim. Sot mjekësia thot për një racion, sa të ma ngrushti ushqim, për nevojat e trupit janë të mjaftueshme. Kjo do të shpërndahet, pra thamë, në 3 racione të plota, 2 deri 3 shujta. 3 shujta për personat me 9 peshë, 2 shujta mjaftojnë për personat me peshë normale, po edhe për personat me mbi peshë. Po gjithmonë tu e zbatu atë rregullin, hapi, po mos e tepra. Aspekti cilësor, çka po marrëm në ushqim? Janë disa dieta që unë si favorizoj, as si përkrahi, që shkojnë prishjen e raportit mes makronutrientëve, karbohidrati i ndyrë në proteina, shkojnë i zvoglojnë karbohidratet minimum pothuajse, rrisin proteinat maksimum, po humbon peshë me to. Po e rrit koeficientin termik, për shkak koeficientit termik të proteinave, e rrit energjinë dalëse, ne po mos harrojmë se zbërthimi i proteinave liron toksina të shumta. Për këtë arsye duhet të zbatu, duhet gjithmonë të kemi parasysh atë raportin mes makronutrientëve. 50-55% deri në 60% shkon te sportistat karbohidrate, mund të shkojnë në 65%, proteinat mund të shkojnë 15 deri në 20%, yndyrnat mund të shkojnë 20 deri 30%. Ndër 15% zguzon të shkohet me proteina. Tash nëse shkojmë te proteinat, është edhe një rregulli tjetër, kjo është më vërtet tek sportistët, edhe tek personat që janë sportistë. Nevoja për proteinë është diku 0,7-8 gram deri 1 gram për kilogram peshë trupit tek jo sportistët. Tek sportistët kjo shkon 1,2, 1,4 deri 1,6. Personat që dojnë me shtu masë muskulare shkon 1,8 deri në 2 gram për kilogram peshë trupit.
Këtu janë fëmija që janë rritje zhvillim, edhe sportet të cilat dojnë shtu masë muskulare. Kjo ishte aspekti cilësor, aspekti sasior, kur mos të hahet në sasi të tepërt. Gjithmonë të ndahet atë që përmendëm më herët, në disa racione edhe të mirët sasi, mos të harrojmë se është një vonese komunikimit mes lukthit dhe qendrës për ngopi për 20 minuta. Momentin kur e ndërprejmë ushqimin, pas 20 minuta kemi me kuptuar kemi hangër mjaftueshëm ajo. Nëse ende je i uritur, kur sa ndalon, nuk është me hangër prapë, po mos fut tepër ushqim që mos me mujt me lëvizje, mandej me pas probleme me funksionin normal. Po tash ndëgjë, në pankreas janë disa ishujt në Langerhansit në pankreas, disa qeliza beta ka nërën, prodhojnë insulin. Insulina është hormon i cili kur është si qelës në derë, me qelë derën, kjo e qelë derën në muskujt organizmit, qelizat organizmit me shfrytëzu glukosën. Kur marrim ushqime tepërta me sheqer, në vazhdimsi, se për një kohë të shkurt organizmi mundet me përballu atë problem, por nëse në vazhdimsi marrim ushqime të ëmbla, të pasura me sheqerna të thjeshta, atëherë lodhen këto qeliza duke sekretuar insulinën, edhe zvoglohet sekretimi i insulinës. Apo fitohet toleranca e muskujve në prezencën e insulinës. Edhe shkaktohet smundja e sheqerit. Për këtë arsye duhet të kemi shumë kujdes se çka po fusim në organizëm. Mos të ushqemi sa për të shu ndjenin e urisë. Të ushqemi me kënaqësi se është një proces që na përcjell prej lindjes deri në vdekje. Dëgjë, në pseudo arsyetime janë, nëse themi se nuk kam kohë me ushqy shëndetshëm. Këto janë arsyetime, po dojmë veten me mashtru, si tjerë të mashtrohen. Gjithmonë kem kohë, nëse dojmë ta ndajmë kohën për shëndetin tonë. Graniti tregoi një barcolet shumë të mirë në atë kongresin që ka qenë, mirë po për gjithçka gjejmë kohë, për vetën tonë nuk po gjejmë. Prandaj është mirë të vetëdijsohemi se vetja jonë është vlera më e madhe që kemi. Gjitha tjerat janë pas neve. Puna jote e lyp që ti t'jesh e shëndetshme. E që ti t'jesh e shëndetshme do të ushqesh si duhet. Jo ta shush vetëm sa për ta shu ndjenin e urisë. Sa atëherë merr ushqimin më të lirë që është i mundshëm, ushqimin më të gatshëm që është i mundshëm, e i cili ka potencial që të jetë shumë i kontaminuar me lloj-lloj bakterish. Organizmi ynë i lufton ato deri në një mazë, derisa mos ta tepërojë. Për këtë arsye është mirë që të shmangim ushqimet jo të shëndetshme, s'po hyjmë me nda cilat janë, cilat nuk janë të shëndetshme. Gjithë e dim se çka është ushqim i shëndetshëm, mirë po të shmangim ushqimet jo të shëndetshme, të hidratohemi si duhet, që ka shumë rëndësi që pak i kushtojmë rëndësi kësaj pune, edhe të bëjmë aktivitet fizik. Sigurisht se vizita tek mjeku do të jetë shumë të vogla.